Cybercat, të dytës, po të sqaroj. Dhe më pëlqen shumë që më bëri këtë pyetje, të falenderoj, sepse ishte një pyetje shumë e nevojshme. Tani, për të kuptuar ju se sa rëndësishme është ajo që ne bëjmë me Serbinë si Shqipëri, mirë është shkoni të pyesni shqiptarët e Preshevës. Se ata sigurisht ekzistojnë për ju. Ndërkohë që marrëdhënia e jon me Beogradin ka një ndikim të drejtë për drejtë në jetën e tyre atje. Sa i madh është ndikim, kjo varet nga sa të zotë jemi ne dhe nga sa kohë kemi dispozicion. Por, unë kam qenë jashtëzakonisht i emocionuar kur ata kanë ardhur, më kanë takuar në Beograd që të gjithë dhe më kanë shprehur në mënyrë kuptim plot respekt për gjithë përpjekjen që unë bëj dhe që bën shteti shqiptar, sepse më kanë thënë mbas vizitës së parë tënde në Beograd, gjërat kanë fillu të marrin një frym më pozitive, jo se janë zgjidh atje plotësisht. Dhe më kanë kërku që unë të flas me kryeministrin e Serbisë për librat, jo për pjesën që the ti fare, s'ka lidhje. Të gjërat zyrtare është që Shqipëria dhe Serbia është në shkallën e marrëveshjes që kanë qenë më lër të mbaroj. Serbia. Më lër të mbaroj. Jemi në dinë për një marrëveshje që është portal, më lër të mbaroj. Lutem. Nuk kam portal, po jemi në dinë. Jeni në dieni të një marrëveshjes me Kosovën dhe Serbisë? Të mbaroj. Do t'ja përgjigje, do ta kuptosh në fund që po t'ja përgjigje. Jo për pjesën që the ti, domethën për librin e historisë fare, por për librat për të cilat ata kanë shumë nevojë dhe kanë shumë mungesë madhe, që janë librat tanë të ri në sistemin ton arsimor, atë sistemin që ne po reformojmë, që janë librat të Oxfordit, të Cambridge, të Pearsons, për të gjitha lëndët, për jashto gjuhën Shqipe, e kemi ne, do në gjuhën Shqipe së mund të marim në Cambridge, nëse kanë, e kemi ne, historinë, letërsinë, Shqipe, geografinë. Këto ja. Se që të spekultoj? Jo, nuk është problemi se historia është ndryshe Shqipërinë, se kjo së shfarë tema këtu. Tema është qëfarë librash kërkojnë ata. Nuk i trajtojnë në fakt hiç. Tri klasë të para. Nuk jam për tekstin historisë, po unë po flas, po çështë për Preshevën. Po me Serbinë kemi çështje historike, nuk kemi çështje. Dhe po ju them që çështja e librave është kjo siç e shpjegova. Ata kërkojnë një sasi librash, unë i thash ok, ata thanë ta diskutojmë dhe me kryeministrin serb, unë i thash dakord, nesër ju do vini në takimin që kishim me biznesin atje. Mbas takimit do bëjmë takim me të, erdhëm dhe takuam dhe e kuptoni se çfarë progresi është ky, që nga hera e parë kur ai nuk e percepton dhe do që unë mund t'i flisa për shqiptarët e Preshevës, këtë herë u takum bashkë, ishte taku dhe jetër më para, folën, edhe marrëdhënia e tyre ishte shumë normale nga i pamja etike të paktën, folën, u ra dakord për çënien e libra dhe ne do të çëm libra. Kaq. Librat e Cambridge-it apo Oxford-it. Ata i marrin direkt. Ne, i marrin direkt. Ky japon të marrin direkt. Si direkt. Nga i marrin direkt. Po mund të marrin direkt, nga i marrin direkt, se vetë gjithë është treg i lirë. Në Roma librat janë treg të lirë, kështu që nëse po flisni për librat, mund të vini prej jashtë Shqipërisë, atëherë ata mund t'i marrin direkt, pse për ishte. Ata përshep. Po, sigurisht. Do i marrin direkt, do i përkthejnë vet, do i botojnë vet. Po kanë institucion atje, kanë institucion atje. Pse mos i bë shtetit serb ato, mi i përkthy vetë, mi i bë vetë, po... Hilir, në regu. Aha... Qfarë...